A, zi t'jel. Se pasaj thonë ti frym vesh Romeos. Se? Jo, ko t'ka... Ku frym vesh ti më mëzimë? Për rrë, shiko, sot në living të duk normali ty? Një e gjë, jo, dhe për i thësha stop. Të duk normali? Jo, dhe për i thësha stop. Si t'a sheshojun më shumë saj? Si ta sheshoj më shumë se aq? Jo, nuk e se si. Ti kthehem apo ta haj veten? Nuk dua të flas. E di vetë. Nëse flas... është shkesh, s'flet dot. Jo, nuk është shkesh. Mos fol, faktikisht. Jo, do të them dy mendime të mia. Jo, mos thuaj as i mendim, them unë. Do me çdo kush që kjo gjë të zgjidhet të kaq. Ti do me çdo kush? Që kjo gjë të zgjidhet të kaq. Këtu unë e kuptoj që kjo gjë është mendoj unë, sepse pse? Sepse nëse ishim dy njerëz që zihen, mund t'a thush këtë gjo, sheshojeni. Po ti po thoi që vjen vetëm nga anë ati dhe jo nga anë ajote. Unë e sheshoj në sekond, po të them. Unë i kam thanë këtu në mes të kam zemër, e fillim që ta një, hajde. Ke qenë dhe ti prezent. Oke. Okay. Qëfar po thua? Unë e se të thërras është ti ta një, ja, premtim që, se s'ke di që s'ndodhë. Dhe, ti fillojmë gjërat që tani, ndash më beso, ndash mos më beso. Një me të besoj ti pëse mos besoj ti. Dhe të premtoj që unë e bëj si kur e kam njoftë sot, unë e bëj se mene me sekonda. Ta kesh sigurt. Që që... Nga prapë një njëri unë mes është për. Një njëri unë mes e kuptoj, e kuptoj në djesinë. Por që mos thjesht rri larg, se asë unë asaj nuk të fusim. Se shalli të futu, Rami. Mos nuk të fusim fare. Në ditë futem, ditë ndaj, ditë nëzirë me... gjoksin dhe me 1, dhe me 7, dhe me 8, dhe me 12. Mos u fut fare. Ska lidhje, kjo gjë. Mos u fut fare. Ska lidhje futem, mas futem unë. Nuk si duhet prekesh ti, nuk duhet lëndohesh ti. Po jam ose nuk prekem unë. Nuk prekem, fare. Nëse atë natë u prekesh ti. Po ishte edhe gjithë dita bashk. Ishte një sër gjërash. Nga një ra më thonë lesë kanë... A gosa duhet flasi? Pasaj unë dalë si... Po jo, mos të prish gojën? Po jo, po jo, se si ishte ndaj meritonit ajo.